Liga e parë franceze e futbollit ka ngritur siparin me takimin e parë që ka vënë përballë kampionin në fuqi të këtij kampionati Montpellier, e cila nuk shkoi më shumë se një barazim 1-1 në fushën e vet kundër Toulouse. Kampionët e Montpellier, të cilët kanë mbetur pa gol shënuesin e tyre më të mirë Giroud, të transferuar tashmë tek Arsenal, kaluan të parët avantazh në minutën e 34 me anë të Kamara, përpara se 4 minuta më vonë Saihi të ndëshkoje me të kuq duke lënë vendosit me 10 lojtar. Në pjesën e dytë e përsia numerike sjell edhe golin e barazimit për miq në minutën e 72 nga Jeder, ndërsa në minutat në vazhdim, edhe pse Toulouse mbeti me 9 lojtarë, Montpellier nuk arriti të marrë dot fitoren. Kjo skuadër tashmë do ta ketë shumë të vështirë mbrojtjen e kurorës së kampionës në këtë sezon, pasi rivali i saj i madh i sezonit kaluar, Paris Saint-Germain, ka bërë një fushat blerjesh faraonike duke blerë lojtarë si Ibrahimovic, Thiago Silva, Lavezzi, Lucas, Verratti apo Reveje, çka e bën të detyrueshme triumfit të paktën në kampionat dhe në kupat kombëtare për skuadrën e Ancelotit, i cili nga ana e tij ka kërkuar të ruajë euforinë brenda ekipit, duke thënë se asgjë për Paris Saint-Germain nuk do të jetë e lehtë në sezonin e ri. Parizianët do ta nisin gjuetin ndaj titullit kampion, duke pritur në fushën e vet në sfidën e parë Lorient. Të tjera ekipe që pretendojnë titullin kampion në Francë janë edhe Olympique Lyon, skuadër që kampionatin e fundit e ka fituar në 2008-ën, ndërsa këtë vit ka ruajtur edhe grupin e lojtarëve që luajtën gjatë sezonit kaluar. E njëjta gjë vlen edhe për një tjetër emër të madh të futbollit francez, si Marseja, ndërsa Bordeaux dhe Lille janë më pak të kuotuara për të fituar titullin kampion.